Prej disa ditësh në Galerinë e Arteve Pamore Nicolet Vasia në Durrës qëndron e hapur ekspozita e piktorit dhe skulptorit italian Giovanni Bonardi, e titulluar Shenjat e ngjyrave. Janë mbi 50 punime të ekspozuara, kryesisht në piktur, punuar në vaj dhe karbon në pëlhur dhe akrilik, si dhe 4 punime në skulptur, në bronz dhe terrakot, duke simbolizuar figurën njerëzore të lidhur ngushtë me natyrën. Artisti italian Giovanni Bonardi shprehet impresionuar nga interesi i madh i shqiptarëve për artin dhe kulturën italiane. Ed è una cosa positiva che in Albania ci sia questo interesse anche per la cultura italiana che è arrivata così a incontrarvi. E questa mostra Në radhë të parë jam shumë i kënaqur për interesimin tuaj dhe është diçka shumë pozitive fakti që në Shqipëri ka interes të madh edhe për artin dhe kulturën italiane. Kjo ekspozitë e titulluar Gjurmët e ngjyrave, në të vërtetë më shumë se sa një titull ekspozite, është shenja që mbetet nga këto piktura. Pas meje ndodhen muzat që në antikitet kishin si mision të mbronin artin. Në këto kohë, këto muza janë si të thuash mbrojtëse të Durrësit, të qytetit dhe të artit të tij. Ky artist operon në fushën e artit, jo vetëm në pikturë dhe skulpturë, por edhe në rekuperimin dhe restaurimin e veprave të ndryshme artistike.